70 artistë të shoqëruar nga 40 bateristët e Tony Drum Studio kanë rikthyer këngët më të njohura të gjitha kohërave në koncertin Dekada e Re të mbajtur në Prishtinë. Ky event ishte një dedikim në nder të punës dhe kontributit të Musa Piperekut, një prej figurave më të rëndësishme në kulturën dhe muzikën shqiptare. Për një koncert madhështor e cila është ulirce e artistëve që kanë sapo kanë filluar karrierën dhe artistëve profesional. E veçanta e këtij koncerti është se në këtë skenë do të performojnë gjithsej 70 muzikant. Randi i parë do të jetë bateristat e Tony Drum Studio, randi i dytë është gitaristat në krye me Maestro Valion Gashin, randi i tretë është janë bas gitaristat. Projekti vjen i realizuar me shumë përkushtim si një promovim për gjeneratën e re të bateristëve të së ardhmes. Ndonë se të rinë në moshë, për ta pasioni për instrumentin e baterisë, i shtyn të shfaqin talentin për para një audiencët të madhe, ku për rreth një ore gjysmë dhuruan emocione dhe spektakl. Surpriza më e veçantë e mbrëmjes ishte performanca e këngë moje e shoqëruar nga 40 bateristë dhe mozaiku instrumenteve dhe vokaleve më të njohura të Kosovës.